KMSH bën me pagesë hyrje në xhamin e të mbeut në Tiranë. Nëse do të hysh në xhamin e të mbeut në Tiranë, tani në vazhdim duhet të paguash 1 euro. Komuniteti musliman shqiptar ka vendosur një çmim biletës e cila kushton 1 euro për vizitorët e huaj dhe 1.000 lekë të vjetra për qytetarët shqiptar. Çmimi është i vlefshëm për vizitorët dhe jo për besimtarët që vinë për t'u falur. Ky vendim i KMSH ka pasur reagime tek besimtarët musliman. Disa prej tyre janë pro dhe disa kundër. KMSH e justifikon çmimin për restaurim dhe mirëmbajtje.